Domnșipe, un poet si pac ne căm. Po eu ai sini ne căm, babă eu. Doate un ați moi părt mir în tuă e cam, și go, în Italia, în filin fare, eția zbathur. Edhe kur dilja për jashtë, e di që ndo kush me ndonë shumë nga erdi këj nga mali, mirë po tokzimi ose ecja në këmbë dhe gjimnastika bën mirë për shëndetin. Në fakt, unë kisha vite që bëja fizkulturë gjimnastik, po thuaj për ditë. Mirë po ka kalua shumë kohë dhe pastaj punët në përgjithsi. Ato varemi shumë nga jeta e përditshme sepse punët na marrin shumë kohë. Kështu që kur kam kohë ndonjëherë, eci. Doja t'ju pyesja juve, sa metra ose sa kilometra esin në ditë? Këte nga Italia ecet me kilometra, sepse për shumë në përqytete duhet të bësh rrugë të tëra, në këmbë po flas, në për rrugë të ndryshme që të arrish më përpara, sepse ndonjëherë me makinë kur ka shumë trafik nuk ja del dot. Dhe spostohemi me kilometra që të vim në një zonë që mos të ketë smog dhe mos të ketë zhurmë dhe që të ketë gjelbërim, që të ecim pak në këmbë. Dhe e pyes, bëj dhe njëherë pyetjen, më falni, bëj dhe njëherë pyetjen. Sa kilometra esni ju? E dini që, një sekretë, e dini që ecja në këmbë, me një fjalë pa makinë, ka shumë të mira. Gjeja e parë njësh për qarkullimin e gjakut, që është thelbësore për trupin tonë, sepse kur gjaku qarkullon, edhe ruazet e gjakut, qoftë bardhë dhe qoftë kuqe, bëjnë më mirë funksionin e tyre. Për më tepër oksigjenohen, sepse duke lëvizur oksigjenohet edhe trupi, edhe poret, ne, duke djersitur, oksigjenohet edhe trupi. Dhe po thosha, bën shumë mirë jo vetëm për këtë, por edhe për kockat, bën mirë për gjithë shëndetin në përgjithësi. Një tjetër kuriozitet që doja ta thosha, ajo ecja në këmbë, që me fjalë zbathur që bëja unë, ose edhe bëj dhe tani, unë edhe tani për shembull jam me shapka, edhe pse nuk duket, ja. E çfarë bëj unë? Çfarë bëj unë? Një të lënë bëj makinën, marë vesh rrobat e tjera, edhe eci. Po thosha, është mirë që të ajroset këmba, dhe që të bjeri këmba, me një fjalë zbathur, mbi tokë, sepse tokëzimi është mjaft i rëndësishëm. Çdo gjë është tokëzim, nëse keni vënë re. Me një fjalë, nëse ti e përdor mirë këtë tokëzimin me trupin, shumë probleme trupore ti mund t'i eliminosh, sepse eliminojnë vetvetiu, sepse trupi dal nga dal krijon antitrupat, dhe antitrupat janë mjaft të rëndësishëm, një fjalë për shëndetin ton. Kështu që ju, ose më mirë do e bëj një pyetje këshu në përgjithsi, sa nga ju ecin zbathur? Unë ecin, në përshpi njerë asje nuk diskutohet, zbathur, në njerë këshu edhe kur vinë posta në për shkallë, nuk më interesën fare ku shikon në njeri, ecin zbathur. Në fillim ishte pak vështirë, si po thoshja, sepse pa të njofur, thonë, ky nga Shqipëria, ky, albaneze, dhe ke parasysh. Mundohesh me fjalë që ti jesh pak më i reduktuar. Mirë po, me kalimin e kohës, sa më njoftën pasaj që e kuptuan që unë e bëj qëllimisht, më lanë dhe e kuptuan me fjalë dhe nuk bëjnë batuta. Tani, po thosha, sa nga ju ecin zbathur dhe sa nga ju bëjnë tokzime, sidomos tokzimi në vendet me barë, ku ka barë, me fjalë, është shumë i rëndësishëm. Dhe doja t'ju pyesë, dhe rëra, kur të shkoni në detë, o a them që tani, kur të shkoni në det, të esni një zbathur në rër, qoft në rër të nxet, por edhe në rërën me uj, mi fjalë pak të qullët, që të dyja që të zhytet këma, që të dyja këto bëjnë shumë mirë për shëndetin. Okej, unë zakonisht, kur vete në plazh, mundohen të bëj pak vrap, edhe pse tani, jemi 55 vjeç, po plakemi dhe nga dalë, por që mundohem me një fjalë që të mbaj ritmin e atërshmë, është pak e vështirë. Dhe po thosha, shkruajni këtu në komentin tuaj sepse janë diskutime të rëndësishme. Ndokush nga ju që ka informacione më tepër, le ta diskutojmë së bashku në mënyrë që të mësojmë që të gjithë. Nuk e di, ju që më ndiqni prej vitesh ose që jemi këtu dhe për herë bashk, e dini shumë mirë që unë e lë pak me pikë pyetje çdo diskutim në mënyrë që ta diskutojmë së bashku sepse del më mirë dhe mësojmë shumë.
Okej, okay? Kalofshi bukur, ju përqafoj të gjithëve, shipe dhe suksese. Nuk e di tani, fillon tani sezoni, kudo që qofshi, kudo që shkofshi, uroj pushime të këndshme. Do të gjemi shumë shpejtë.